apo gjente zgjidhja për kartonin e gjelbër mendimin e Austrisë, kryetari i Komisionit për Buxhet dhe Financa në qeverinë e Kosovës, Lumir Abdixhiku, ka bërë të ditur se gjatë ditës së sotme është zhvilluar një takim me përfaqësuesit e lartë të Unico Austria, me të cilët është diskutuar mundësia e mbulimit të Kosovës nga shteti Austrisë. Sipas tij, mbulesa nga shteti Austrisë do të nënkuptonte se qytetarët e Kosovës mund të pajisen me karton të gjelbër në Kosovë e diaspora jo nuk do të paguante miliona euro sigurim sa herë që vinë këndej, siç kanë bërë tash e 20 vjet. Na konfirmuan nga dëshmërinë për mbulesë. Vendosëm një takim të dytë në Vienë me përfaqësuesit e byros austriake për të finalizuar këtë bashkëpunim. Në takim isha bashkë me guvernatorin e Bankës Qendrore. Iniciusi i takimit, Byron Kosovare të Sigurimeve dhe përfaqësuesit e qeverisë, thot Abdixhiku. Ai tutje ka deklaruar se komisioni që e udhëheq ka nisur iniciativën e zgjidhjes së këtij problemi shumë vjeçar. Së fundi Parlamenti i Kosovës ka autorizuar komisionin ton që t'i koordinojë të gjitha aktivitetet e institucioneve të Kosovës për të gjetur një zgjidhje. Jemi në hapa të mirë. We all want to help one another. Human beings are like that. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery. We don't want to hate and despise one another. In this world, there's room for everyone, and the good earth is rich.